Ndeshja kundër Kuksit në kampionat shihet si një takim tet i rëndësishëm për Bardhe Kuqt e Skënderbeut, që kërkojnë të lënë pas humbjen e hidhur me Teutën dhe të krijojnë një farsh këputjeje nga vendi i fundit i renditjes, që mbahet pikërisht nga rivali i Radhës. Në kushte të tilla, takimi së dielës në orën 5 në Korç konsiderohet si finale, nga ku vetëm 3 pikët janë ato që i bëjnë punë Skënderbeut. Trajneri Ivan Gvozdenovic pritet i rikthehet sërish skemës që i ka dhënë më shumë siguri këtë sezon. Numri 1 i pankinës korçare u shpreh se nuk mendon asnjë rezultat tjetër veç fitores në këtë përballje. Ishim shumë mirë kundër Teuta, ishim shumë mirë kundër Tirana, më fal, edhe ishim dobët kundër Teuta. Por kjo është tani mrapa ne. Tani jam vetëm përqendruar për Kuksi, jam vetëm përqendruar bashkë me lojtarët vetëm për nesër, sepse kemi një ndeshje shumë rëndësishme, sepse kemi nevojë për pikat. Do provojmë, do ndryojmë statistika, domethënë është e vështirë edhe nga ana statistik, por prap jemi vetëm mendim pozitiv gjitha si do fitojmë nesër në ndeshje. Dhe kjo është i detyrim për ekipin Skënderbeu, për gjitha, nga tifoza, sepse kemi edhe një borx tek tifoza. Domethënë jemi vetëm mendim edhe një herë si do dalim nesër, si do luajmë mirë, si do fitojmë në ndeshje, sepse kemi nevojë për pikat, kemi nevojë do kapim një jetë prap mirë, do futum pak prap skuadrën në një rrugë duhur. Sa i përket formacionit në port, rikthehet Alia nga minuta e parë, ndërsa i gjithë reparti mbrojtës kompletohet me Gerçon dhe Shaqen nga krahët, si dhe Prençin e Ramosin në qendër. Në mesin e fushës Rabiu dhe Randi do të formojnë sërish dyshen para mbrojtjes. Disi më të avancuar do të jenë Rashica në krahun e majt, Lika në krahun e djathtë dhe kapiteni Liço në qendër në rolin e fantazistit. Ky i fundit do të kujdeset më shumë për pasimin final. Në majtë sulmit do të jetë Franklin, që ka fituar një vend titullari para uçes.